Ura në fshatin Çengelaj, e cila është dërtuar në periudhën e komunizmit dhe deri më sot, nuk ka ndërhyer asnjë për ta rregulluar. Kjo urë lidh Bashkinë e Peqinit me atë të Belshit. Të frikësuar banorët shprehen se ura ka pësuar dëmtime të shumta në strukturë dhe kur ka reshje, kalimi bëhet më i vështirë për automjetet dhe këmbësorët. Kam ardhur 183 që jam martuar. Në këtë gjendje ka qenë. Këtu nuk kemi parë njëri fare. Po kemi frikë. Kam qenë 71 që kam qenë 7 vjeç kur kjo dik ka rënë ulje. Tashi me kalimin e 5-30 kjo dëmtohet. Ska po dorë si. Përmes Report Televizion, ata apelojnë për rikonstruksionin e urës. I bëjmë thirrje qeverisë të verë dorët se kjo rrugë, kjo ura këtu, i përmbledh qënë berat në Belës edhe gjithë krajinën këtu. Dëvinë të shikojnë, të rrifikojnë, qarë do kjo di, qasë do. Se në skemi të katë, që vetëm ata organët kompetentë, ata e bëjnë të po. E ndërtuar që në periudhën e komunizmit, ura e fshatit Çengelaj nuk ka njohur asnjë investim.